Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, brenda pak ditësh i mori dy kërcënime për jetën. Të parin më 19 maj, të dytin më 26 maj. Osmani i pranoi përmes emailit zyrtar të presidencës. Për të dyja rastet, hetimet lidhur me to po zhvillohen në mënyrë intensive, por media mëson se ende nuk ka ndonjë person të dyshuar, i cili është arrestuar për kërcënimin me jetë të shefes së shtetit. Për këtë rast reagoi edhe bashkëshorti i presidentes së Kosovës. Presidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, ka marrë një kërcënim me jetë përmes një emaili anonim. Lajmin e ka konfirmuar këshilltari për media i presidencës, Bekim Kupina, i cili tha se rasti është paraqitur menjëherë tek autoritetet kompetente për hetim. Në mesazhin e dërguar presidentes gjendet një përmbajtje e rëndë dhe gjuhë kërcënuese, e cila përbën një sulm të drejtpërdrejtë ndaj jetës së saj. Teksti i mesazhit, i cili përmban fjalë të paqarta dhe gramatikisht të çrregullta, përfshin shprehje si: Me të ranë prit dekt me të lanë partisë dytë, mundësin duhet deri tash kriminele antikushtetuese, ordinere, t'i ha ropt të vraj. Kjo gjuhë tregon qartësisht synimin për të frikësuar dhe kërcënuar presidenten e Kosovës. Deri më tani nuk ka informacione të mëtejshme lidhur me autorin ose autorët e këtij kërcënimi, por organet e rendit kanë nisur hetimet për të identifikuar burimin e mesazhit dhe për të garantuar sigurinë e presidentes Osmani. Institucionet e sigurisë në Kosovë po e trajtojnë rastin me prioritet të lartë, duke marrë masat e nevojshme për mbrojtjen e presidentes dhe familjes së saj. Kërcënimet ndaj zyrtarëve të lartë shtetëror konsiderohen si kërcënim serioz ndaj rendit kushtetues dhe sigurisë kombëtare të vendit. Zyra e presidentes ka deklaruar se pavarësisht këtyre përpjekjeve për frikësimin e saj, presidentja Osmani do të vazhdojë punën me vendosmëri në mbrojtje të interesit të qytetarëve dhe të kushtetutës së Kosovës.